Ministri e bujqësisë Frida Krifsa gjatë vizitës zyrtare në Rom u prit në një takim nga Ministri e bujqësisë dhe sovranitetit të ushqimit Francesco Lobrigida, me të cilët diskutuan mundësinë e rritjes së prezencës së produkteve shqiptare në tregun italian. Lidhja direkte e pikave të grumbullimit në hipermarketet italiane të frutave dhe perimeve ishte një nga temat kryesore ku u fokusua biseda. Takimi mes dy ministrave solli në diskutime dhe rritjen e potencialit të bashkëpunimit për ullirin, një kulturë që ka mjasht zhvillim në vendin tonë, vitet e fundit shoqëruar me prodhimin e mbarë dhe rritjen e kapaciteteve përpunuese për vajin e ullirit. Ministri italian theksoi se Italia ka nevojë për tregje ku do të blejnë ullirin dhe vajin e përpunuar dhe prodhimi shqiptar i plotëson kërkesat e kompanive italiane. Ndërkohë nga ana tjetër, ministra Krifca krahas angazhimit për të lidhur prodhuesin shqiptar me blerësin italian kërkoi dhe afrimin e ekspertizës teknologjike italiane për përpunimin cilësor për prodhuesit vendas, në një kulturë prodhimi shumë të rëndësishme për Shqipërinë.